Kjo është Kalaja e Tiranës, një ndër monumentet më të rëndësishme kulturore, ndërtuar në shekullin e 4 të erës sonë dhe rindërtuar nga perandori Justinian në Epirin e Ri. Ka dy vendimet e qeverisë shqiptare që i shpallin gjurmët dhe kalan si monument kulture. Vendimi parë është në vitin 1973, ndërsa vendimi fundit është në vitin 2008. Në vitin 1814, Kalaja e Tiranës bëhet rezidencë e familjes së Tutanëve, ardhur nga Kruja. Pinjollët e kësaj familje vijojnë të kenë ende troje brenda murit rrethues. Mbledhja e fundit e Këshillit Kombëtar të Territorit i hap rrugë vendosjes së 20 kioskave në oborrin e Kalas. Ky projekt, i propozuar nga familja e Toptanëve, është atakuar nga forumi trashëgimisë kulturore, të cilët kundërshtojnë ndërhyrje në këtë zonë të mbrojtur. Politika e këtij shteti, e Ministrisë dhe Bashkisë Tiranës nuk është për të ruajtur dhe për të zhvilluar objektet e monumenteve të kulturës, por për të kënaqur interese ekonomike. Dhe qartazi, ju mund ta shikoni edhe vetëm disa metra, pak metra larg nga Kalaja e Tiranës, është duke përfunduar një qendër shumë e madhe komerciale, e cila do ketë disa qindra, mos them rreth 1000 dyqane. Dhe këto nuk mjaftojnë dhe tani duhet që ne të bëjmë edhe disa kioska në një qendër të një rëndësie të veçantë që ka qyteti i Tiranës. Drejtoria e monumenteve të kulturës jep detaje për projektin dhe thotë se vendosja 20 strukturave nuk do të dëmtojë zonën arkeologjike. Janë shumë neutrale si arkitektur, që ndrojnë nën lartësinë e mureve të Kalas, që kjo është edhe një nga kushtet e rregullore së kësaj zone, dhe në një mënyrë të tillë që të mos sënojnë as pak estetikën e këtij territori, por përkundërse t'i japin një vlerë edhe këtij territori në funksion publikut. Brenda këtyre strukturave do të mund të zhvillohet një aktivitet i limituar komercial, gjithmonë me produkte të certifikuara artizanale, të cilat do të pasurojnë këtë zonë me vlera të tjera të cilat nuk janë të pranishme dhe them se do të jenë një vlerë shtuar në këtë territor. E ndërsa debati vijon të jetë i hapur, autoritetet garantojnë se këto struktura do të tregtojnë vetëm punime artistike artizanale, të certifikuara për herë të parë me mbishkrimin Made in Albania.